Dëshironi që kopshti juaj të ketë këtë pamje, ëndrën tuaj e bëjmë realitet. Ndërmarja Emilio Shter AG me Seline Roth afër Lucernit ka përvojë 70 vjeçare në përpunimin e gurit. Në zemër të Zvicrës ju do të gjeni pllaka të veçanta për dysheme, mure dhe kuzhina me çmime absolutisht të volitshme. Ndërmarja jonë ju ofron edhe gjithçka që u duhet për kopshtin tuaj. Tek ne ju mund të gjeni edhe pllaka prej gurit artificial, pllaka prej qeramik, si dhe prodhime për mirëmbajtjen dhe pastrimin e pllakave të gjitha llojeve. Në Emilio Shter AG ju presin edhe produktet e prodhuesit të njohur Caracol. Tek ne mikpritja është shumë e rëndësi. Personeli ynë ju prezanton dhe ju shërben edhe në gjuhën shqipe. Emilio Shter AG, fjala e fundit e mjeshtrisë në përpunimin e gurit.